Edi Rama të lejoj Fredi Belerin të bëj betimin si kryetari zjedhur. Ishte kjo thirrja e avokatëve grek në Tiran pas vendimit të gjyqësorit për të lënë në masën arrest me burg të zjedhurin e Himarës Fredi Beleri për shit blerje votash. Përfaqësuesit e dhomës së avokatisë greke pretendojnë se janë shkelur tre nene të Konventës Europiane për të Drejtat e Njeriut, si dhe nuk është ndjekur parimi proporcionalitetit. Gjithashtu kemi dhe shkelje për sa i përket parimit të proporcionalitetit në lidhje me atë çfarë kërkon ligji dhe me atë çfarë është zbatuar në realitet. Sepse ajo që mund të them është se dënimi prej 4 muajsh, i cili është një shkelje supozuar e ligjit fushatës, për ne është një mas jo proporcionale për shkeljen që prezumohet se ka bërë. Mund të bëjmë një mbajtje të pasurisë së tij, mund të detyrojmë atë që të bëjë paraqitje para organeve policore ose diçka tjetër, po jo në këtë mas. Kam dëgjuar kryeministrin zotin Edi Rama të flasë për pavarësinë e gjyqësorit, por ndërkohë unë nuk shikoj që të ketë një raport pavarësie në këtë gjë. Gjykata argumenton se ekziston rreziku që Beleri të shmanget drejtësisë, siç bëri me dënimin e dhënë në vitin 2006 nga gjykata e Vlorës për thirrje urrejtje nacionaliste. I pyetur për këtë çështje, avokati grek u shpreh se parashkosa KQZ-ja lejoi kandidimin e Belerit në zgjedhje. Nuk duhet të merret parasysh ky vendim. Unë mendoj se nga momenti që autoritetet shqiptare kanë dhënë të drejtën që të kandidojë për zgjedhjet lokale në bashkinë e Marr, ai i bie që nuk ka asnjë pengesë për të bërë një gjë të tillë. Ka një dëshmi penaliteti e cila ndikon pikërisht në këtë që thoni juve, ai lejohet që të jetë kandidat dhe ai ndaj dhe është bërë kandidat. Teksa mbrojtja e Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut ishte kryefjala e avokatëve grek në konferencë, duket se ata nuk kanë asnjë qëndrim për shkeljen e të drejtave të njeriut ndaj shtetasve shqiptar me origjinë çame që kërkojnë pronat në Greqi. Ne nuk kemi ardhur këtu për të diskutuar në lidhje me çështjen e parë që ju pyetët, kemi ardhur këtu për të folur për çështjen Beleri dhe do t'i referohemi asaj.